Kërcim si aktore, ka qenë në shtanë pak të... një konkurs kërcimi gjithashtu. Po, por që se si, ky pjesmarja në film i ka dhënë asaj më shumë emër si Sara, sepse dhënë në atë ko... Sara Ledri, edhe tani, po, quaj Sara Ledri. Nejsa, jo e kishtë shpërë më parë që nuk e kishtë problem që quaj Sara Ledri, pa di që krenare për partnerin e suksesin që ka në kra. Diçka ti dërtua, diçka ti dërë edhe mund ndjesh, ajo mbetet pikpyetje dhe enigmë, ama... dhe më thonë, mund ta ketë përdorur edhe si strategi për të bërë faktor në showbizin vendor, sepse kështu funksionon e gjithë gjëja. Për sëri për shkak të fëmijës. E personi ju në Kosovë se janë darë, janë parë në njërë të bashku? Realisht po, unë Sarën personalisht është në Tiranë vetëm. Sepse Kosovë është me vogël, nuk është se këto yjet tona të showbizit kanë ndonjë vend të veçantë se ku rrinë, zakonisht janë ca vende që dihet se i frekuentojnë dhe nuk është se nuk janë të qasshme edhe për personat e zakonshëm, ndonë se ndoshta për ata që shëndrojnë pak më mirë ekonomikisht.